Një 22 vjeçar nga Shkodra u gjetë mëngjesin e kësaj të martë i plagosur pranë rreth rrotullimit të Shëngjinit në Lezhë. Ai u konstatua nga disa qytetarë, të cilët njoftuan menjëherë policinë dhe urgjencën e spitalit. I riu i identifikuar si Gentian Bajrami u dërgua në urgjencën e Lezhës, ku pasi mori ndihmën e parë mjekësore, u dërgua në spitalin e traumës në Tiranë për shkak të frakturave të shumta në kokë. Policia, e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e rrethanave të plagosjes së 22 vjeçarit Gentian Bajrami. Dyshimet e policisë janë se i riu mund të ketë rënë nga lartësia e një lokali gjatë një tentative vjedhje në Lezhë, ose mund të jetë dënuar nga persona ende të paidentifikuar. Mësohet se i riu ka precedent të mëparshëm për vjedhje, pasi me një korrik të vitit 2023, ai është arrestuar kur bashkë me dy të tjerë kanë tentuar të grabisin një banesë në Lushnjë, të maskuar dhe me armë zjarri. Ndërkohë, policia ka sekuestruar dhe po analizon kamerat e sigurisë të bizneseve në zonën përreth, me qëllim zbardhjen e ngjarjes.